Da. Ne arshëm këtu po çe, nuk e di çka ka bogën. 200 mijë kompjuter ka gjëra. Nuk e kushë la mu. Ah, pa të shënë o nata. Ishtë to. Sa më? Njori kam? Njori njore. Oh, from behind, up and over. Bravo! Shka putë, shka putë, shka putë, shka putë, shka putë, hajtë. Shka putë, shka putë, shka putë. Pa e kam pitu ljore. Qizë qatë, jesë. Shka putë. Shka me rrëtë këtë, uaj e lije vjetë e. Shka putë. Putë putë të kam shimë duhet të kështë kajtë. Shka putë, shka putë, shka putë. Trajme se, trajme në gjithë. Și ăla îmi dă mie pe la spate, că nu mai sunt. Păi 4v4, 1v1. Mă! Vedam tu stare, vedam sa nu ujdale.
cu trei. Gloria, Brown, Andrea. Këtë gjithë, vetëm Bruno ka ngellë moshë. Por se ka e kave se në të gjithë në këtë. Në pëshuat, në lojë. Lajmi punit, rëpët me rëgjemi. Që i pëshu gjamatë. Shovë valë zemra, letë jo si e kiqët. Letë jo fëfëtreshë. Po, shovë a letë jo. Po që, mirë? First blood. Sa jetë e shkë zonë da. Leo Viznip do ta qesh dhe unë kjo ta shenja 200 diamantet. Leo djall. I kje jeme gjeloja. Fësnip. E në menu me. Kukë që shte pas asilë diamantet. Zama, disë sa të ngetë që uja me. Që kamë që të e Doja Alfi, Erti, 13 Ale ty do të që poli 200 diamante. Ta që, ok? Ja. Ja. Ti këso që zamë, a vidi qini me këlloja 300. 300 diamante. Ta që më një. Do va në ty, ja ke Erti, një spot që 7 kemë. Ja, ja, predik. Kante gjokës të takës të mundë të mërës të mundë. Uurë të kërë të shumë një këma mundë të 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 të. Një da ku dikë gëllu da e një të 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 glopë. Shri dhe më të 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 Ja, ja, full tunër, për t'i vjetë se t'injë dhe për t'i marrë kreda. Arbo, arbo, s'pështë që da po t'jeshtë e kështë. Për në mune me t'ku një mingë, për da t'ku një shka ku mingë. Maus që o vinë, nga ta një shqe që të pasari. Një fire, o, dhe pro, dhe insta player, shasha. Dhe insta player, warrior. Insta player, warrior. Pa mori o, t'ku i slavja, e dhe t'a mora t'ku i slavja. Që slavja. Ti këtë dhe la zona, po më nëtë të latë. E vërë kënu i trabe, a kërë rrë. Rrë ju së padrina. Këmë jam për vëtë anë. Këtë ti si ka funje, këtë për glumë. A, së da. Sa të më gëtë si në mëmë. Ka luja të u finë vërë, ha? Quna, shifin ku ke lavi u që du nget? Kësa do më plenë, Ronaldo plenë? Në rëpë të të lukë, ta e rësë jam rëpë të në gjithë. Come
First Blood. Un 7-5 pentru ei. Atac 4, tot ce rog, 2 cu oror, ar fi mai 4. O băi disperatul, cu ce zonă? Da. Da, ce știu. Ce știu. Da, ce știu. L-ai jucat eu? Da, pune-i în față.